Përsa i përket pyetjes parë që juve bët, si ka mundësi që këtu nuk shëndetësia është keqë, sepse unë kam familjen time në Kosovë, kam tezën time, që jeton prej 25 vitesh, shmartuar dhe e vizitoj shpesh, edhe më intereson edhe çështja e brendshme dhe jam në brendësi çështjeve të brendshme ekonomike, tenderimeve që merren si në Shqipëri e të gjitha me radhë. Unë mendoj se është psikoza e luftës, zoti Ahmede. Në momentin që një shtet apo një klasë politike shesin aromën e luftës, çdo gjë tjetër venitet, sepse vjen ekzistenca para mirëqenies. Dhe është tiposur në psikologjinë e masës në Kosovë, që për fatin e keq edhe lufta e Kosovës gjaku i derdhur është jo më larg se 20 apo 22 vite më parë, por brezat janë gjallë, ka familje të shkatruara, ka familje të cilët kanë parë vëllezrit, motrat, familjarët e tyre, miqt që ti vriten e ti pritën, ti masakrohen. Dhe në momentin që aty bëhet një tubim për luftë, që thuhet që shikohet se ndodhi Banjska dhe neve mund na sulmojmë prapë, që ti jemi në gjendje lufte, e harrojmë fare çështën e arsimit, e harrojmë fare çështën e ekonomisë, e harrojmë fare edhe kjo, pastaj merret për përdorim politik nga klasa politike dhe bravo qoft, në thonjza, metaforikisht, që e përdorin për ta maksimizuar në real politikën ballkanase, gjithë pushtetin e tyre. Po, sigurisht një prej nevoja për me kryer këtë marrëveshje me Serbinë është që me hes nga dora e liderëve të tillë, që është Kurti, e më herët ka pasur edhe lider tjerë që vazhdimisht e kanë përdorur këtë situatën me Serbinë për mi eklipsu krejt problemet e tjera. Do të thonë, Kurti ajo që ka arritë me bo për gjatë saj kohë është me rritë këtë nivelin e nacionalizmit edhe me këto me i mbyllë gjitha dëshkimet e tjera. Por pikrisht kjo nevoja për hakmorrit për shkak se lufta ka qenë para pak kohë, Kurti ka kontribu për me rritë këtë ndjenjë. Pra ka kontribu me rritë ndjenjën e hakmorrjes, edhe ka kontribu me rritë nivelin e nacionalizmin, ndërko që në gjitha tema tjera është kesh, pra qytetarët e Kosovës i shenë vazhdimisht duke u mjaftu, sepse për herë të parë po ndihën që po hakmerën ndaj Serbe. Ndërko që kjo në raportin ndërkombëtari ka dëmtu te për shumë Kosovën. Një sekundë e mbyllon. Ta marrim të mirë qenë që është kryer një atentat, më thënë është supozoje që është tentuar një atentat ndaj Zotit Kurti. Këtu dalin dy çështja. Aja, a du t'i konvenonte Serbis, për cila do ishte e dyshuara e parë për porositjen e vrasjes kryeministrit Kosovës? Pra, a do t'ja prishte, do t'ja tunte themelet Vučićit? A. Dhe dy, në qovë se Kosova është në to kushte që është geostrategike, do ishte garantuar që pasarë si Kurtit do ishte shërtori besnik i faktorit ndërkombëtar dhe do bënte, në më thënë, do ishte Abdullah Hoti, metaforikisht. A e që të hedhë vetën firma pa lexuar brëndësinë atyre që firmos. Dhe për të lënë kolegut fjallën, mendoja se ishim të vetëm në Balkanin ton perandorak, që kishim një lider si Rama, po takzone dhe juve. Në fakt, Balkoni është në gjajshëm, besej që nuk o shumë dalem Kurti me Romë. Po, Lerim, ju parashtruat... Bardhi, më falë, ndjes. Bardhi, ju parashtruat që Kurti, më thëmë, popullqet, popullariteti është në rritje, është autoritar, a është personi cili, edhe pse ke qeveris, njerëzit e duan. A keni ju një ide të qartë, pse duan Kosovë Kurtin, a mos është njëri që është i vërtet në raport me ato që bën dhe është njëri më i sinqert në raport me njerëzit, si qka në krasi me lidet në parshëm, apo ka diçka ai që ju nuk e keni si spektër opozitar?